kemi thirrur nga i dërguar Europian për bisedimet Kosovë-Serbi, Lajçak, midis kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit Aleksandar Vučić, që synon uljen e tensioneve mes dy vendeve nuk pritet të ndodhë të javë. Thot për zërin e Amerikës i dërguar e Amerikan për Balkanin perëndimor, Gabriel Escobar. Në një intervist për shefin e shërbimit Shqipar Ben Gjigjo, zoti Escobar po ashtu kundërshton propozimin e zotit Kurti që për asosacionin e komunave me shumit serbe, palët të bjen dakord para prakisht për vijat e përgjithshme të ti, para se Prishtina të paraqes një projekt konkret. Gabriel Escobar duhet të punoj me njëherë për një plan ullje tensioneve. Bashkimi Europian ka paraqitur tashmë një plan me tre pika, pra që kryesor të dalin nga godina këfor të marë përsi për sigurinë ndërtesave, protestuesit të largohen, persona që sulmohen policin dhe gazetare të mbahen përgjegjës, dhe të thirën zgjedhje të reja sa më shpejt të jetë mundur, me pjesmarrjen e serbëve e pas një para kusht të rrithim me një hershëm tek dialogu. Ish diplomati Blerim Canaj komentoi në tensionet e krijuara së fundmi në veri të Kosovës. A i tha se në këto kushte kryeministri Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po ndihmojnë njëri tjetrin. Do njerë të kryojt për shtypja që Kurti dhe Vučić po ndihmojnë njëri tjetrin. Pse po e them këta? Në periudhën kur filluan protestat kundër Vučić në Beograd ne bien prej provokime dhe përshkallëzohet situata këtu. Mendoj se ka patur mundësi të menaxhohet pak më ndryshe. Nuk e dija është me vetë dije apo jo, por ato po ndihmojnë njëri tjetrin. Nëse fillojmë për teorisë politike që populistët janë të prirur që për vazhdimin e politikë bërjes apo pushtetit të tyre të kryen situata konflikti, atëherë nga jashtë neve na duket kështu, u shpreh Canaj. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Abdullah Hoti ka deklaruar se dorëheqja e qeverisë Kurti është shpëtim për stabilitetin ekonomik dhe politik të vendit. Hoti tha se performanca e dobët në ekonomi të kësaj qeverie e dëshmojnë këto të dhëna. Shpenzime për çështje ekonomike gjatë vitit kaluar ka rënë dukshëm krahasuar me vitin 2019, që është viti para pandemisë. Kjo e fakton argumentin se ekonomisë së Kosovës i mungojnë rreth 500 milionë euro investime kapitale. Kjo është arsyeja që rritja ekonomike e matur në periudha 3 mujore ka qenë me tren rënës në 3 mujorin e dytë të vitit 2021, që është koha kur kjo qeveri ka nisur punën, deklaroi Hoti. Dorëheqja është shpëtim për stabilitetin ekonomik dhe politik të vendit. Ai tha se ekonomisë së Kosovës i mungojnë rreth 500 milionë euro investime kapitale. Profesori Universitetit të Johns Hopkins, Daniel Serwer, ka folur për gjendjen aktuale në veri të Kosovës dhe qëllimet e presidentit serb Aleksandar Vučić që ta mbajë në kontrollin mbi veriun e Kosovës. Analisti amerikan dhe njohësi i rrethanave të Ballkanit, në një intervistë tha se Albin Kurti po përpiqet kur të vendosë suverenitetin dhe integritetin territorial të Kosovës, që natyrisht është obligimi i kushtetues. Ndërsa për Vučić thotë se me destabilizimin e situatës në veri të Kosovës, qëllimi i tij dhe i politikës së tij është të ketë një tjetër republikë në Ballkan, që i gjithë rajoni të jetë gjithmonë në prag të destabilizimit. Por Vučić është serioz për Serbinë e Madhe, atë që ai e quan bota serbe dhe është i vendosur të mbajë kontrollin mbi Kosovën veriore, tha ai. I shkriu i komanduar i Partisë Demokratike Enkelit Alibeje ka komentuar situatën e krijuar brenda kampit të Partisë Demokratike. Alibeje i tha se rikthimi i Bashës i cili kandidoi për kryetar të partisë s'ka qenë asnjëherë proces që i shërbente. Njerëzit të cilët kanë luftuar prej 2 vitesh që farsa 30 e ca vjeçare Partinë Demokratike të mos vazhdojnë. A ka të drejtë Lulzim Basha? Unë e kam thënë prej kohësh. Çdo kush ka të drejtë të kandidojë. Nëse kemi arritur në pikën që do të themi njerëzve mos kandido, mos bëhë pjesë e grupit. Ik. Në fakt kjo është simptoma e 33 viteve post diktaturë. Në atë kohë u mohoheshin të drejtat të njerëzve. A në ka një sfida tjetër. A do të bëjmë ne dot një proces transparent, barabart, jo me simptomat e dikushme që Partia Demokratike bënte? Kjo është sfida. Për këto jemi të hapur për të gjykuar. Është e barabart gara mes Gjergj Hani dhe Lulzim Bashës, zotja Liber? Kjo nuk është gar midis Gjergj Hani dhe Lulzim Bashës, se cili për këtyre ka vlerësuar që të kandidojnë. Ndërkaq edhe deputeti Sajmir Korreshi ka dalë hapur kundër procesit për zgjedhjen e kreutorit të Partisë Demokratike. Problematika është, nuk është kush plotëson formularët, po çfarë do vendosë Këshilli Kombëtar, se mund të ketë në Këshill Kombëtar rrugës. Nuk është të thënë që me një vendim Këshilli Kombëtar ose vendimi i dytë nuk e çbën të parin. Kështu që ne mendojmë që Këshilli Kombëtar ka qenë si punë ato rruqet e grisura, me të thënë drejtën, ku 41 janë persona kontaktit futu, 170 shkarkur, tjerë të dënur,
Ne jemi shpall një kulak para 90-s. Familia ime ka qenë kulak para 90-s. Edhe bashkëshorët ime ka lindë të rrim, nuk kemi frikë ato pjesë, por nuk i dihet, ne një grup deputetash jemi duke verifikuar dhe duke par gjenden se si mund tjetë dhe mund bëhet një tjetë e këshilë komtar. Deputeti i Partisë Demokratike Bledion Albati tha se ky është një proces nga zyrat, legjitim bazuar mbi përjashtime. Por jam kundër një procesi që bëhet nga zyrat, nga disa njerëz, me kompjuter, siç e kanë thënë disa nga kolegët e mi, përjashtohen antar të këshillit komtar, kush i përjashtohet antar të këshillit komtar? Vetëm këshilli komtar ka autoritetin që të me vot të largojë antarët e vet, mbasi për çdo antar që do të largohet, duhet shoqërohet me një raport nga sekretari i përgjithshëm për shkelje statutore që ky individ ka bërë. Nga 453 antarë këshillit komtar, sot na dalin që janë 329. Dhjetë muxhahedinë iranian janë marrë pyetje nga prokuroria e Durrësit si dëshmitar në ngjarjen e ndodhur para ditën e së martës më datën 20 qershor. Në kampin e Ashraf 3 ku strehohen muxhahedinët e popullit iranian në manës të Durrësit. Iranianët janë pyetur dje në lidhje me pretendimet se policia ka ushtruar dhunë ndaj tyre, si dhe me sprayin që kanë hedhur janë përgjegjës për humbjen e jetës së një antari në kamp. Burime nga organi akuzës thonë se edhe gjatë dëshmisë së dhëndjeja ta kanë bajtur po të njëjtin qëndrim. Më herët për këtë pretendim, autoritetet shqiptare deklaruan se nuk është ushtruar dhunë ndaj muxhahedinëve. Policia dhe prokuroria nuk kanë mundur të sekuestrojnë ende kamerat brenda kampit dhe për këtë janë detyruar që me një kërkesë t'u drejtohen përfaqësuesve të muxhahedinëve për të dhënë pamjet e kamerave të sigurisë. Ditën e sotme dhe në vijim, pritet të merren në pyetje persona të tjerë iranian, me së cilëve dhe 6 persona që u proceduan në gjendje të lirë për 4 akuza. Në lidhje me 78-vjeçarin që vdiq në kamp, prokuroria e Durrësit është në pritje të autopsisë dhe përgjigjes analizave toksikologjike. Më 14 qershor Gjandarmeria Serbe rëmbeu tre policë kufitar të Kosovës. Lirimin e tyre e kanë kërkuar aktor politik, duke përfshirë dhe bashkësinë ndërkombëtare. Edhe kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar për ftojën e marrëdhënieve me Serbinë, nëse kjo e fundit nuk liron tre policë të Kosovës që mbahen në paraburgim. Ish-deputeti Nasir Rugova ka thënë se Shqipëria nuk e lejon dalldisjen e Serbisë, duke shtuar se me këtë deklarim të Ramës ka bërë të ditur se Shqipëria është një vend serioz dhe nuk lëshon pejën në çështjen esenciale. Konsiderohet që kryeministri Rama e ka përkrahjen e plot amerikane dhe europiane për të gjitha qëndrimet e tij, thotë ai. Si mundsi për ftojën e marrëdhënieve me Shqipërinë dhe Serbinë, Rugova thosë se Shqipëria mund të rishet nga iniciativa e përbashkët. Shqipëria është vendi më bujqësor i Europës për shkak të madhësisë së sektorit në ekonomi dhe kontributit në punësim, por nga ana tjetër ka ndërsymjet më të larta të bulmetit në Europë. Vitin e kaluar, vendi ynë u rendit ndër vendet europiane me çmimin më të lartë të produkteve të bulmetit dhe të vezës në një publikim i fundit i Eurostat mbi të dhënat e konsumit. Çmimet e bulmetit dhe vezës në Shqipëri ishin sa 111.7% mesatare së vendeve të Bashkimit Evropian, ose e thon ndryshe, nëse 1 kg nga këto produkte në BE kushtonte mesatarisht 100 lekë, në Shqipëri kushton 111.7 lekë më 2022-shin. Shqipëria u rendit në mesin e 14 vendeve europiane me çmim më të lartë të bulmetit vitin e kaluar. Tre vitet e fundit në shumë vende të Europës çmimet shënuan rënje në krahasim me mesatarën e BE-s, por në Shqipëri kishte rritje. Më 2020-ën çmimi i bulmetit dhe vezës në vendin tonë ishte sa 105% e mesatarës së BE-s, por në dy vitet e mëvonshme u rrit edhe me 6.8%. Të dhënat të detajuara nga Eurostat tregojnë se në vitin e 2022 çmimet më të lira për bulmetit dhe vezën në raport me mesatarën e Bashkimit Evropian ishin në Poloni, më tej në vendet e dyta ishte Maqedonia e Veriut, Bosnia, Franca dhe Turqia. Edhe Italia, Spanja, Gjermania e kanë bulmetin më lirë se në Shqipëri. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka bërë të ditur se nga Roma sot do të udhëtojë për në Bruksel, duke konfirmuar pjesëmarrjen e tij në takimin e nivelit të lartë të dialogut të thirrur nga përfaqësuesi i lartë i BE-s Joseph Borrell. Megjithatë, i dërguari amerikan për Ballkanin perëndimor Gabriel Escobar tha se takimi Kurti-Vučić nuk pritet të ndodhë këtë javë. Nën kryetari i Kuvendit Kosovës nga radhët e Partisë Demokratike Enver Hoxhaj tha se nëse Escobar nuk e di që Kurti mund të udhëtojë për në Bruksel, kjo tregon se kryeministri dhe Washingtoni janë në dy planete të ndryshme. Vetëm pjesa e konfirmimit dhe mos konfirmimit të takimit tregon se sa koordinim ka dhe se çfarë po ndodh në Bruksel. Mendoj se kjo është pika më e ulët e çdo situate që e kemi pasur brenda dhe jashtë, tha Hoxhaj. Ai u shpreh se shkuarja e Kurtit në Bruksel pa koordinim me Amerikën, pa e pranuar planin 3 pikësh, deeskalim, zgjedhje rikthim në dialog, por marrja vetëm me tre policë të rrëmbyer tregon se edhe dialogu nuk është i njëjti. Nuk zhvillohet në mes dy shteteve, dialogu që zhvillohet në Bruksel ka një emër dhe ai është menaxhimi i krizës. Të gjithë personat që kanë mbushur moshën e pensionit dhe vijojnë të punojnë të regjistruar si të vetëpunësuar nuk do të paguajnë më sigurime shoqërore. Qeveria ka miratuar disa ndryshime në ligjin nr. 7703 për sigurime shoqërore në Republikën e Shqipërisë të ndryshuar. Sipas ndryshimeve, përjashtohen nga detyrimi për të paguar kontributet e detyrueshme të sigurimeve shoqërore. Përfituesit e pensionit të pleqërisë
që vetë punsohen si të vetëm në sektorin privat. Një tjetër ndryshim sankcionon që përfituesve të pensionit të pleqërisë, të cilët ndërkohë tërheqin këstin mujor të pensionit janë të punsuar si të vetë punsuar në sektorin privat, nuk u njihet periudha e punësimit si periudhë sigurimi për efekti përfitimi nga ky ligj. Sipas të dhënave të Instat, janë rreth 16% e personave mbi 65 vjeç, të cilët raportohen që vazhdojnë dhe punojnë. Sipas një tjetër ndryshimi, por në të njëjtin ligj, pas datës 1/4/2023, paga maksimale për efekt kontributi rritet me të njëjtën masë dhe të njëjtën kohë, me masën që rritet paga minimale në shkallë vendi. Bielorusia një aleat e Rusisë në luftën e saj në Ukrainë, tha të mërkurën se forcat e saj të armatosura do të nisin një mobilizim 10 ditor të përvitshëm. Ministria Bieloruse e Mbrojtjes tha se bëhet fjalë për një stërvitje që ka si qëllim të vlerësojë shkallën e përgatitjes së institucioneve shtetërore për të mobilizuar rezervistët. Të gjithë burrat bielorusë duhet të kryejnë shërbim ushtarak dhe të mbeten rezervist pasi ta përfundojnë atë. Bielorusia lejoi Rusinë të përdorte territorin e saj për të nisur pushtimin në shkallë të plotë të Ukrainës vitin e kaluar, që atëherë ka kryer stërvitje të shpeshta ushtarake me Rusinë dhe ka lejuar forcat ruse të përdorin bazat e saj për trajnime. Këtë muaj madje vendi priti dhe raketa taktike bërthamore, që presidenti rus Vladimir Putin tha se i kishte si qëllim të jepin një paralajmërim të përperëndimin. Forcat bieloruse nuk janë bashkuar zyrtarisht luftës në krah të Rusisë, por presidenti Aleksandr Lukashenko ka thënë se vendi i tij do të hynte në konflikt në rast të një agresioni ndaj tij. Bielorusia ndodhet në veri të Ukrainës dhe Kievi duhet të ruhet për shkak të rrezikut të një sulmi të ri nga i drejtim, ndërsa ka nisur kundërofensivën kundër forcave ruse në jug dhe lindje të vendit. Që nga kryeministri Albin Kurti dhe poshtë, pushteti dhe përkrasit e ti kanë vërejtje për qasjen e Shëbaz ndaj Kosovës. Për herë të parë në vendin që presidenti Osmani e quan si më pro-amerikani në bot, është thënë se Shëbaja po ndihmon Serbin dhe po shtyp Kosovën. Emisari amerikan Gabriel Escobar, teksa është pyetur për këtë u shpreh se Shëbaja ka bërë çdo herë gjithçka në favor të Kosovës dhe jo në favor të Serbisë. Unë sfidoj këdo që do të më thotë se ku kemi qenë të ashpër me Kosovën dhe të butë me Serbinë. Ne kemi shtyrë Serbinë që të lëvizë për çështjen e letrën njoftimeve, për barikadat, për Këshillin e Evropës, ka thënë emisari amerikan duke shtuar se nëse ndaj Kosovës po kërkohet bashkërendim dhe njohje të obligimeve të saj ndërkombëtare, kjo nuk do të thotë të ashpër me Kosovën. Kundrazi. Albin Kurti ka patur probleme edhe me administratën amerikane gjatë mandatit të tij të parë si kryeminist. Atë kohë faji për raportet e krisura i vijej republikanëve dhe presidentit kontravers Donald Trump, si dhe njeriu të tij Richard Grenell. Lëvizja vetëvendosje priste që zgjedhjet t'i fitonin demokratët. Kurti doli publikisht në përkraje të Joe Biden, por pas 2 vjetësh me administratën Biden, përplasja duket se nuk ishte një incident. Raportet e qeverisë Kurti me qeverinë amerikane eskaluan. Politikani serb Aleksandar Jablanović ka marrë 2 banesa në Beograd dhe 1 milion euro për të tërhequr nga gara për kryetar të Leposavićit. Kështu deklaroi dje kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Ish ministri serb i qeverisë në Prishtinë në një përgjigje për median u shpreh se e ka parë deklaratën e kryeministrit dhe tha se ai ka nisur të dënojë njerëz nëpër media. Deklarata e Kurtit është interesante, por jam i zhgënjur që nuk është e vërtet, ka ironizuar Jablanović. Përmes deklaratës përfitime materiale në këmbim të dorëheqjes, politikani serb komentoi dhe adresimet që Kurti i bën komunitetit serb në Kosovë nga zyra e tij në serbisht. Në vend që t'ju drejtohet atyre në serbisht, kryeministri Albin Kurti duhet të fliste ball për ball me politikanët serb për ngjarjet aktuale, ka deklaruar Jablanović. Njojet e reja nuk pikojnë nga qielli dhe s'ka fort të rëndësi edhe aq rreth asaj nëse kemi apo s'kemi njojet e reja. Shumë më me rëndësi është se cila është cilësia e marrëdhënieve që shteti kosovar ka me shtete tashmë njose dhe atë jo vetëm me çfarëdo shtete njose, por me aleatët jetik si Shtetet e Bashkuara. Kjo duhet jetë politika jone jashtme. Këto janë deklarata të bëra nga media, por nga vetë ministre e jashtme e Kosovës Donika Gërvala, para më pak se 2 vitesh. Po për kaq kohë në njërën nga pozitat më të rëndësishme shtetërore, atë të pasqyrës së Kosovës me jashtë vendit, Donika Gërvalës si janë parë punët e kryera.
që nga fundi muajt maje gjeri mësot pasyre e vendit është e një zone me potencial konflikti që mund të përfshit gjithë rajonin. Top diplomatia kosovare në këto 4 javë ko ka dal vetëm një herë në media dhe atë për të përgjigjeshtruar vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në konferencën e fundit për media e pyetur rreth zbejes së marrëdhënieve me Shban, Gërvalla u shpreh se ka entuziazëm nga shtetet njose dhe në lidhje me integrimet euroatlantike të vendit. Jo më larg se dje Gabriel Escobar deklaroi se ishte Shbaja që madje dhe unilateralisht edhe përkundër vendeve skeptike e shtyu përpara aplikacionin e Kosovës në Këshillin e Europës. Këtë arritje Gërvalla e quan historike për më shumë se një vit, por pa ja atribuar një trohë merite entuziazmit amerikan. Ministra punëve të jashtme Donika Gërvalla ka dhënë një intervistë ku ka thënë se Kosova nuk mund të bëjë vetvrasje politike as për miqtë e saj më të ngushtë dhe sipas saj disa diplomatë të perëndimit janë problematik. Gjatë kësaj interviste ja përmendi dhe emrin e emisarit të Bashkimit Evropian për dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak, për të cilin tha se i bën jehon qëndrimeve të Vučićit. Ne si perëndimin e tërsi nuk duhet të lejojmë që disa diplomatë problematik të fusin rajonin në luftë një aleancë jo të shejtë të përfaqësues të Putin e Vučić. Në çdo rast do të mbrojmë vendin tonë, sepse mbrojmë shtetin ligjor dhe demokracinë. Vučić nuk e ndalon dot as me para as me qetësim, vetëm një qëndrim kristal. BE-ja nuk e ka këtë sepse nuk është dakord, ka thënë Gërvalla, e cila gjithashtu foli për situatën e veri ku ka thënë se është rrezikshme kjo që i konvenon Kremlinit. Ministri i Punëve të Jashtme Kosovës Donika Gërvalla ka thënë për emisarin e Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak se shpesh ai mban pozicionin e Serbisë, madje sipas saj kjo e inkurajon presidentin serb Aleksandar Vučić që të përshkallëzojë situatën. Gjatë një interviste për Der Standard, Gërvalla ka deklaruar se situata në veriun e Kosovës është shumë e rrezikshme, duke thënë se atje ka edhe trupa ruse të Wagner. Përshkallëzimi është rezultati një strategjie të gabuar. I dërguari i BE-s për dialogun ndërmjet Serbisë dhe Kosovës Miroslav Lajçak shpesh mban qëndrimin e Vučićit. Kjo është vdekje prurëse për ndërmjetësimin sepse inkurajon Vučićin të përshkallëzohet. Situata është jashtëzakonisht e rrezikshme, madje ka dhe trupa të Wagner vend. Nevojitet urgjentisht strategji e re duke përfshirë staf të ri, sepse ne duam të ndalet përshkallëzimi, ka thënë Gërvalla. Më tutje ajo ka deklaruar se qëllimi i Rusisë në Kosovë është destabilizimi, duke thënë se partnerët perëndimor nuk duan të dëgjojnë për atë që Kosova ju thot për ndikimin rus. Ne kemi paralajmëruar për një kohë të gjatë, por shumë partner perëndimor përfshir Austrinë nuk duan të dëgjojnë apo shohin. Të flasin, të japin këshilla, vetëm këtë duan. Fatkeqësisht gjërat po shkojnë mirë për Kremlinin, ka deklaruar ajo. E pyetur për masat që Bashkimi Evropian ka paralajmëruar të marrë ndaj Kosovës për shkak se akuzon për situatën në veri, Gërvalla thotë se ky është një gabim shumë i rëndë strategjik i BE-s. Ky është një gabim i rëndë strategjik. Kërcënimet kundër një demokracie kushtetuese aleate që mbron ligjin dhe përfaqësuesit të zgjedhur kundër kriminalëve të dhunshëm që përdorin granata kundër ushtarëve të KFOR-it janë një sinjal fatal, deklaroi Gërvalla. Pas bisedimeve të vështira për deeskalimin e situatës në veri të Kosovës, mes emisarit Europian dhe ati Amerikan me kryeministrin Albin Kurti, Miroslav Lajçak ka udhëtuar drejt Washingtonit, ku dhe ka zhvilluar takime me nën sekretaren Amerikane të shtetit Victoria Nuland. Lidhur me këtë udhëtim, i pyetur nëse kjo ftesë amerikanëve për emisarin e BE-s mund të ketë qenë një thirrje për të diskutuar në një ndryshim eventual që emisari slovak duhet të bëjë në mënyrën se si ai ndërmjetëson dialogun, apo ishte thjesht ftesë për koordinim të mëtejshëm lidhur me masat që mund të marri për Kosovën dhe Serbinë, profesori amerikan Daniel Serwer ka thënë se SBA dhe BE kanë pajtueshmëri të plotë për gjithçka, përveç nismës Open Balkan. A gjithashtu ka komentuar dhe disa raportime në media që s'kan përjashtuar mundësin që Albin Kurti të shpallet non grata nga Shëbaja në rast se refuzimi për deeskalim do të jetë i skajshëm. Serwer tha se kjo është një ide e të mërshme që do të bëj kryeministrin e Kosovës edhe më të pabindur, por ai potencoi se nuk e përjashton, teksa dhe kujtoi se Albin Kurti ka patur probleme që të pajiset me vizë amerikane që kur ishte opozitar.